Përshëndetje shikues të dashur të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi edhe këtë javë me emisionin Sekrete Kuzhine. Sot do të kemi dy musafir të botave të ndryshme, se cilit do të fitoj do të shohim gjatë emisionit. Naturisht në Sekrete Kuzhine gjithmonë e kemi mision, e kemi thonë edhe ma herë në plot emisione që cilën një recet, atë recet që të mundon edhe ju, që ta gatuni në përshtëpit e juja, pse ju, edhe me mësu me gatu një recetë e cila edhe mund tjetë me shëndetshme apo me plot kalori, kjo s'ka rëndësi. Sot kemi dy mysafir, e tha dhurata botave të ndryshme. Njoni është shkencëtar, tjetra është pilote. Edhe të dytë jetën e zhvillojnë në Kosovë, kështu që unë jem shumë i lumtur që ju uroj mirë se ardhe në emision Sekrete Kuzhine, mirë se erdhe shkencëtari Gentian Bojani. Gentian, falënderit, pes mirë se gjej. Gentian, se erdhe. Mirë se gjeta. Edhe është pilotja njoftën Dorotina Arifi, që kryesisht është pronë për NASA-n, kështu që mirë. Mirë, falënderit që erdhët për publikun, të dytë njihen Gentiani si një ndër gjeneratës re këngëtar, po ashtu edhe Dorotina një çfarë më quhet? Sportiste. Sportiste. Ndërmarrë. Këto që e mirën që mundon të jetë kjo, ashtu është. Tash edhe pilote. Pilote, ndonjë një 3-4 profesione e alert. Mirëshëndet se të dy, faleminderit që jeni me ne edhe po besoj që gjatë këtyre minutave do të kemi kënaqësinë që ju kemi në kuzhinë edhe natyrisht që të sillemi në ngrohtësi para publikut. Faleminderit shumë, është kënaqësi. Kështu besoj që kemi me kalu shumë mirë, ashtu që është edhe kuzhina. Kam u mundu me dhënë maksimumin. Nuk ju besoj në këtë nuk. Ta që jenë 47 kila e gjys. Nuk ju besoj ka kuzhina. Nuk ju besoj që e dojnë kuzhinën, këto ma shumë. Edhe të jenë që ato, dhe më thonë, edhe të jenë nuk për të jenë, pasë më mërëni se... Edhe unë e kopë nga, përshu që... Over kila, kom. Si e të më po mirë, se më zepë i veshë. Giza për ma bënë me dorë atje. Mirëse erdhët edhe prej meje, tregom një fillimisht që shjeni ka kuzhina. A ma dorën zemër me tregu kështot drejtë? Unë jam shumë dopë dhërata. Shumë rallë i kom... Që në fa që ka fare me ka një të përgjimë të vajgare. Jo, unë jemi mirë me hongër. Dikush me vajber është ka fojnë në alë një zonë. Je i mirë me hongër. Jemi mirë me hongër dhe jemi mirë me zxedhë ku me hongër. Kështu që më përgatit, nuk jam atë që mirë, po gjithmonë fajtore lo nanën time. Grunë të një ma vonë. Që ka qenë kuzhinjera e mërë pullush me gjatë këtë jetës time. Po ashtu... Do është me trashëgu diçka. Po jo dhe, po të ashtë... A disa receta e mirë është Pijakovës. Do më thonë... E vërtet. Unë... Mësë të projvi që është një ndër kuzhinat më të pasëna në Kosovë që kemi. Që kanë më ri me përcil dhe tradit prej Shqipnis, me plot receta dhe me përcil dhe teknik. Edhe ka shumë meshkoj në Gjakovë që janë kuzhinjerat njohur. Po, në koni përkushtu në gjithmonë nga muzika dhe asë njëherë se më ka shku në mandë me bo vetë në hongër dishka. Mirë po, prapë po thëmë është fajtorë në ime dhe tani gryre ime. A gjindë është ka shtëpia, kur të metë është vetë? Në hongër a hanë. Në hongër ta jam shumë mirë. Në hongër ha, po shumë senë tjeshta që s'ka në bëjnë me këtë recetë. Po unë të nuk mbeta, po? Ja, unë nuk mbeta. Kur t'jeshtë e shpia vetëm, nuk mbetë unë të. Arë krem qomsht, edhe bukët. Edhe... Sa e shtenë rëziku i kështë një. Në i konzervë me qenë se të të fitë. Më dhe se, përshama, unë e kur ha, unë e bëjtë ceremoni. Kaloj lumeje, liqeje, kilometra, këto. Këta, zakonisht, gjenë që ato pak, edhe krem, një co bëkë, rafra, një gotë gjupët dhe kryin. Të unë është e drejk ka me nxesi, dorë ka ma bëjke një shok, po me një nati mungi me bërek me nxes. Qështë të tashtu që ke mene? Në më dhonë, i vike i nati mungi me bërek me nxes. Në më dhonë, dhe këti qka ma shumë, tash salma së nanë. Jo, në vërtet. Në dhejtë, sa pa së nanë. Në vërtet. Kështë të që mirë? Dorotina? Unë e kom shumë pasion kuzhinën. Tash përshkak angazimeve te për nuk kom shumë kome u marë, mirë po unë e prej klasës 6, do më thonë gjithdo djetë kom ardhë prej shkollës, këm përgadit ushimin për familjen, do më thonë te për shumë ka pëlqy, edhe që shkemi thonë ma herë sa që ka nërë mësafirë si kom qupa bukë, shu që ka kuzhina e më kohen gjithë me pasion. E tash, angazhimet e mdoja më kanë bo pak me u largu, mirë po vitin kër filloj pandemija, para 2 vite, kom eksploru me ushime, të provu sene 3, edhe deshta me provu me borë restoranit,
e kom bo një kuzhinë Gjilan, ka funksionu jashtë zakonishëm, tash i kom kuzhinjerët e mija, i kom krejtë, është të vazhdo tutje mirë, po fillimet kanë qenë prej mije, kështu që nëse humbi sa, duhet me mbyllë, ma ndërë. Nuk dhe e veç. Nuk determinan, po më ne karierën e ju që kene. Kemi edhe shpirta luftarak ne, apo? Se më duket... Po, nuk dhe zonë asë. E, oke, okay, shumë bukur. Mirë, receta sot është përzgjedhur nga njëri nga antarët e juris që i kemi për sot. Neve që kemi njoftu juve që i kemi tre fëmijë të cilët do t'i provojnë recetat në fund të emisionit edhe pjata fituse zgjedhët nga ata. Unë pasta, po? Po, kemi pasta, kemi këpurdha, kemi magdanoz, qep, pudër edhe parmezan. Do me thonë është recet shumë e thjeshtë në përbërës, mirë po, po besoj që fëmijët do të knasim dhe e provo. Okej, okay, përbërës, këto janë përbërësit kryesor? Këto janë përbërësit kryesor, okay, një pasta thjesht me sos këpurdhash, po. Edhe krema? Po. Mirë, shumë mirë. Kështu që juftoj mundeni me fillu kur të dani mi... Okej. Okay. E qush përjetat edhe... Super. Dhrota edhe mundeni edhe mi apën këngës. Hajde nashko këtë. Këto a du me lëviz? Po du me lëviz, mirë po sot kam vendos me indimu Gentianit. Sepse... One përrit që kopra, hajtë. Tungu jam Gentian Gujani, sot jam mustafir në emisionin Sekrete Kuzhinë në RTK, tek Fisi edhe tek Rata. Do të gatuj diçka që nuk e di as vetë çka do të gatuj, edhe pse jam mjaft i dobët në kuzhinë. E mora vesh pak më herët që kundërshtarë kam një vajzë që ka dhe restorant vetin, por që besoj që nuk do të fitoj. Përshëndetje, unë jam Dorontina Arifi, sot jam eftu me në emisionin Sekretet e Kuzhinës të Dhurata edhe të Fisi. Përveç angazhimit madhë ka një kod gjatë që si marrë me kuzhinë dhe s'këm përgatit diçka, po sot e kena një befasi edhe gjithë shysh duhet me fituone, se edhe kur kom qene vogël që të mojmë kom fituse. Të e pas që kundërshtarin e kom pas Gentianin, me muzikë, edhe ashtu besoj që gjithë shysh duhet mu mundu me fitu. Kështë që vazhdojmë të tje. A Gentiani ka të drejtën edhe me këshirë në telefon recetën, pa problem. Super, ali, okej. Okay. A di që shpëndina? Hajde. Si, ata që shkojnë mi bo në autoshkollë. Orte para, po, orte se në kuzhinë. Qashtë. Jo. Qashtë kukër. Jo, se tash të shtim, jo, jo, se tash të shtim me knue dhe si fillon me knue i bjen disponimi, harron që ka është të bo edhe i del recita fantazia, është ashtu? Po, vishë më se më kesh për veprimin që më kej bëjt. Jo, esë më së më të nuk po të keshin. Qa ka tregën t'janë kështu? Tash do të pengojmë edhe të gatu edhe të folë. Po, vishë i shumë dhe dhime dhja përgjigjet mira. Më së më të zetë. Trej kërgjohë dhe rata. Mirë, ka ona familjes për janisim qa ka tre. Hajde. Ka ona familjes. Unë e mora vesh, po tash ti publikisht. Edhe publikisht. Hajde. Gruja Shtatzan. Urime. Venea, fandejt shumë. I shkofë në barë. Êshtë edhe pak javë para, para se me nga selë një jetë edhe një shumë tjetër. Se do me thëmë, baba i dy fisht. Baba i dy fisht. I dy djemve. I dy djemve, sikur ju që i kemi edhe dy djemve. Edhe ne, po. Nejse, na nuk pidim që i kemi djemve, unë e shpesh pëjtëm njerëzve që është bogati sa unë kështu me gjatësi dhe pëjtëm kjo është vlau janë. Vlova, po e kumpa, po, e kumpa. Ja. E kumpa. Edhe po mbesojnë, me thonë drejtën po mbesojnë. Po. Do të vi shumë shpejt ajo kohë edhe për juve. Edhe ti dukesh pak më re, edhe. Faleminderit. Do të vi shumë shpejt edhe ajo kohë për juve, kështu që. Po shpresoj që po, shumë shpejt. Bukur. Ka ana e muzikës? Çka ka tre? Ka ana muzikës, po tash sa përfunduam një sezon. Të dasmave që ishte... A mundemi me konsideru që ka qenë full sezon? Jo, ka qenë sezon përgjysme dhe kishim dasma ma prapë, të më thonë, gjatë fundit mujë gusht edhe tani shtatorë, po edhe në tëtorë, mirë po ashtu vendosë të ndërprejnë, shëndetje me rëndësishëm se gjitha, edhe po shpresoj që tani vetëm janë vaksinu një numër mjaft i madhë edhe kanë më liru masën dhe të më vazhdu me tu prapë. Me shpresë. Me shpresë gjithmonë. Jo. Nuk i diet. Po, kështu kam. Është shumë mirë. Ja, mirë, më sot. Oj, po. Ja, çka unë po ta asistoj. Hajde. Dorontin, cili është ideja, qëllimi që ti, po më,
me u marrë me këtë punë, përveç si që më thëmë me biznis e restoran, ku unë se e di, mirësh edhe me fitness, ku mundohesh me i korrigju këta njerësione që jam kështu, dhe më thonë, mi e dhonë një orientim ndryshe. Gjitha bizneset mija tjera janë vesh dytësore për mu, e ajo që është primare dhe kryesore, fokusin e kam të fitnesi. Fillimisht e kom përfundu Fakultetin Edukatës Fizike, mandi kom përfundu dy masterat, njërën profesionale dhe tjetërin shkollor. Masterat në qka? Edukatë fizike, të njëti. Vitëse shkollori për shkollë dhe profesionalin për fitness. Mandi, masi përfunduva, asë njërë se kom endu që kom arë diri këtu. Edhe fillova me punu vitë si personal trainere, thjesht. Rezultatet shumë të mira, edhe fillova me punu edhe në shkollë, si mësuese edukatës fizike. Mandej, masi që eci shumë mirë, do isha diçka tjetër. Ju realisht këtë punën përveç si trainere personale, e keni edhe një plan edhe të ushqimit, po besoj, po? Po, pa tjetër. E, masi që, do më thonë, e t'ke gjithë shka perfekt, se punoj isha prej orës 6 me në gjithë dhejnë në dhejtë mbrëmje, po unë e kom njës pak një qëllem se zdu me e cikë gjithë se halë ose kom rrë që aty, po e kom qëllem gjithë qysh mu bo milionerë. Edhe i thoi isha vetës, po, dhe thoi isha vetës dhejnë 30 shumë. Edhe i thoi isha vetës, nëse ti punon që shtu vetë, okej, kitë hyra sa dush, po s'pon është mu bo milionerë, duhet me punu tjertë për ty. Edhe, okej, me ndoha qa me bo, qa me bo, e bona që të programi tem që e kom tash. Edhe të njëtë në kote, mërkurën e mora unë e një ndimë se në Prishtin, e mërkurë është thunë e dilë punojshë në Gjilan, ditëve tjera isha edhe këto. Edhe të njëtë në kote, do më thonë punojshë pas një ditë pushim, prej 7 më njësë, 6 më njësë, dhe i rinim 10 natës. Sa që mas 5 muje, filloj me më ratë fikt, u dashë më shumë emergjensë të mjeku, se ndodhe e tepër. Edhe mas një po kej, disha që ka më arë që aty ku une po du. Edhe ma ndej, tu vazhdu, tu vazhdu. Qëta është 780.000, që shpi bjenë? Të tregu. Edhe ma ndej, fillova në Gjilan. Gjilan e që shumë mirë, e hapa fitnessin. Një shumë. Ta që kom hapë edhe në Prishtinë, edhe në Ferizaj, edhe në Prizren, edhe për herë të parë po të regoj që jëmë të dashë në shku edhe jashtë akufive të Kosovës në Turqi, për herë të parë është të shku t'i fiti jashtë akufive, kështu që po shpesoj që ka me uritë në shtonë vende të tja. Mande, këto biznes e tjera jo në dytësore, sepse kam edhe shumë tjera, se shu saloni në ndullimet, e kam shkollën tam për trajnire të reja fitnessit, po shkollën e kom bo me qëllima shumë që me i prodhu qika të reja, me i bo vetë, se si cili trajnire ka metodën e vetë punës, me i mësu ato vajzat që jënë që dojnë punën, me metodën tem, edhe mande me i ndalë punë të onë, sepse ka sa dush vendet tjera të punës, mirë povesh duhet me qenë kualiteti i mirë. Edhe për atë arsye kom bëhe mirë, po është të funksionu shumë mirë, sepse gati çdo gjenerat për marrës një ose dy vajza të reja në punë. Kështu që për mua është diçka që kjo më ka funksionu jashtë zakone shumë. E këto kuzhina e këto tjera, ta është vitë se kom futë edhe... Kuzhina, qëfar stili, qëfar kuzhina është? Ajo është kuzhina ku ka ushqime healthy, ku zakonisht ata që janë në punë, edhe nuk kanë ko me përgatit ushqim, për të njëtë në ko dëshiroj me qenë healthy, me ushqyë shëndetshëm. Atëherë porositin, ose është mundësia me bo mujore, ose me porosit qdo dit, edhe ka, do me thonë, gjithë që... Sa kushtë do një porcion healthy, për shambull? Më varet që ka porosit, salat, ose nëse do mujore, për shambull është 50 euro për një dit, gjithë dit të njëtë në kod vjen ushqimit e puna. Do me thonë, s'ke nevoj me bo kur gjën nga kes, gjithë që është aty healthy, edhe ka funksionu jashtë zakonisht. Qaj vjen healthy, qa ka aty? Do me thonë, gjithë që kurda, perime, pem, kalori, gjithçka, orez, makarona, gjithçka. Përfisin ka gjithçka. I tash, po shpresoj që edhe së shpejti edhe në Prishtinë. Më thonë, brokoli është kingu ato, ha? Më thonë, brokoli këtu. Avokado. Oke. Kështu që është ujtë shumë mirë, kështu po shpresoj që dalë nga dalë, ka mund shpëndo edhe në tona të shtetë e tjera. Po mas shumë të që apo mëndu në onë, është sa ma shumë me kryu vendet, lirat, punës për femra, sepse unë i njifna që shumicën e qikave që i marë punjën veç femra. Oke. Kështu që, po shpresoj që... Kështu që njëtin ku promovën... E di, pak po, femra të kena ma shumë nevoj për përkroje, edhe kështu që ju ofroj ma shumë përkroje, kështu që ka... Prita tjetër përgjigje. Qa? E në di që na ja dalë, po... Na jemi ma shumë diskriminushme që një kohë, motër.
Jo, asnjë herë, jo. Fis vazhdo, vazhdo me intervistë po pjallë mendje, pëse se po ja. Se po po. Mi, po më pëlqen, po më nej, gjitha këto aktivitete që kemë rrimë i bëmë një mosh, edhe me qenë inspiruese edhe për gjitha vajzat tjera. Shto që është një shambull i mirë, shiku se dashur që gjitha mundër me njek, me kriju dhe me qenë vetvetja natyrisht edhe me dash këtë vendin tonë. Gentian, po ti fese shka? Shka? Kështu ja asistu e tha, lëma që ta tha se di me bu, tha se gruja ka njerë tha më shtirë me bu të shpia. Asistente, ha? Ka njerë atë kuen. Kjutëm, shiko, hudrën, sigur duhet me... Ja, pra marim hudrën edhe... Në rende sa ma shpejt. Me kursi ku, me kursi ku. Edhe kërin, po. Fisit të ndërprejtëm se do ashtë me pyt diçka gëndjani, po mdohet. Jo, jo, vazhdo, vazhdo. Ja, fol, fol. Ja, fol tash se kryen, e kalzum çka dash. Unë dishta me vet gëndjani, e di që e diskutum ma shumë. Sidomos e diskutum këtë punën e dasmave. E dim që ka qenë një verë shumë e ngarkume, edhe pas një paunzet vitit kalum, si vjetë ma në fund, ju liru masat, po kjo përfundoj në fund me një numër të madhë të rasteve, po ashtu edhe të vdekjeve, por nuk e dim faktorin që në ka qenë. Qa është ata pëdrejtojnë shumë ka dosmate, pëdrejtojnë shumë... E drejtojnë aty se s'din ku mi drejtu, për me loj une, se nuk o që... Ma dhe im dëgjova që mëse, ka pas asi raste, një familje e ka ndo datën me 19-in, Me datën 20 gush kur. 20 gush. Edhe me datën 19 vetëm. Jo ndërprej, po. Kanal për Gjermanisë. Fesur mendoj që ndarësëm janë 200-300 persona, që 70% shumica për tyre familjarë dhe shoqni. Ata kanë u taku kështu ashtu edhe në gjendje normale. Kupton? Nuk mendoj që shpërndarja e virusit ka qenë faj vetëm të dasmat. Që kemi shumë vende tjera që s'pëdu më përmend, ku ka pas edhe 7-8.000 persona, 10.000 persona brenda. Dhe më thonë, dasmat gjithmon kanë qenë me ma pak persona dhe me familjarë dhe shëqni. Po, qarkullimi madhi njerëzve, shumë njerëz kanë hynë Kosovë. Me teste, pa teste, pa kur gjë. Me teste, pa teste, edhe ajo besoj që ndikon, po... Aso bëshoja vetë nuk e di shkaktorin ka. Mirë, shpesojmë për një gjendje ma të qitë dhe naturisht lutemi për gjithë ata që shëndetin të akin primar. Gjithmonë. Që ka një të bësë ative? Gjithmonë. Po që u, po bojnë ma vetë? Apo, a? Po se unë e kom haru, kemi haru në këto grupa jonë, kemi haru me lëshu, jenë me nëzhej për pasta. Po së është problem se nëzhejmë shpejt. A mu ishte shumë? Jo, dhe më t'na kënë kote, po. Na dojmë e pitu. Nëse do një alëshojnë, me t'kallë zumë. Gendian, a jetu e po që është ardhë fisik, tu vishme në habit? Ja. Do me thonë ardhë dik tu edhe qërë. A, do me thonë fisik u ka me toa, po. Nuk e vërtet, se unë e veqeva me diskutu pak. Këtu jëmë propagandë dhe jënë shpifje të kundërstale. Grua, e kam shë. Grua e kam shë, edhe nana e kam shë. Nana, neve nana. Që ku kam rri gëndjone? Që ku kam rri? Mama! E që pak në cio për tokë pamjen televizion të. Me bërë t'i ku te, pa ta garantoj që zdo djele ti duesh me përgadi. Kështu marrë me kipë. Të kemi gëndjone me brorë për Gjakovës. Me bërë me fitone. Dërëntinën për i Gjilanit. Dërëntinë dyjat me që. Ka zëmë t'i shka që në Gjilan është tradicionale që këshim pas qef në hangë. Gjilana, marë shumë të pitet, dala. Pitet? Okej. Se si regjion, unë e du ma shumë këtë pjesën e Gjakovës, se e përgatë ushqimin. Me djatë. Me gjatë. Me gjishta dhe me gjatë. Po, tradicionale, unë thashe, du ma shumë këtë pjesën e Gjakovës. Unë e me gatu në pakatë. Hajde një ma, bashkë po më interesoj ka dhe mu me ditë. A ka gjithë anë i diqka? Një vëllaj diqka. Në do një... Grunë e kom prej që asoj anë, nuk mëj me... Ta është po pulli kesh. Jo, falë, shërtoj se atë përdo. Gjilan gjithë qka bojnë një, shë që... Apo, a? Apo një. A ke provu një gjellë që bëhet me domatet verda, edhe me pure? Êshtë një gjellë shumë e vjetër, shumë e vjetër, kërë thëmë shumë e vjetër. Domatet verda? Me domatet verda. Sepse në atë kohë njerëzit kanë mendu që domatet e verda, kur janë në skuq... Gjelbërta, shumë të mëndë. Po, të verda, të gjelbërta. Kur janë në skuq, kanë mendu që
duhet me i hudh, sepse janë prish. Edhe gjella ka qenë e tillë, do me thonë është bo me domate gjellë për ta, me domate verdha. Edhe është një gjellë cilën mu më pëlqen, për dalim që domatet e verdha nuk është fort që hahen shumë. Nuk e kam provu veç. Kam e provu ta. U koncentru shumë. U koncentru shumë, sepse është i vedishëm që mama edhe kompleta krabaja kanë mu mlidhë në shpi me qaj, për me eksyr gentianin të gatu. E di sigurt. Kallëzëm, e di sigurt. A përzihesh kështu ka shtëpia? Diçka a veç ndodhet aty në ti veç ulësh si zot një mangë? Jo, kanë herë në limoj. A ka diçka që? Po, kanë herë po. Po, jo as ne. Jo as ne, po. Cili është ushqimi që të pëlqen më shumë të qelën? Ushqimi. Duja nona. Po, zakonisht nona pëlqen shumë për ushqime tradicionale, sidomos tava me patigjona është ose me domate. Në Gjakovë është shumë e njofne dhe shumë e mirë, edhe pse gjatë gjithë ditës të mundon pak, se unë me tregu drejtën edhe ha tepër. Aq tepër më pëlqen sa që ha ma tepër sa që duhet edhe më ndon, po... I pëlqen shumë ha e tepër në mandej, po. Po, këto recetat pak ma moderne, gruja është specializuar në venera, kështu që përshëndesa në venerën, edhe bërbuqe në anën time. Oke, unë kom pas rrasin me ongër për i durve venerës do sarme, njëherë shumë ati. Po, i mbaj me ndo sarme. Mira, përshëndetje venera. Kur të më thesh në sarme, kalzo. Sarme. Bukur. Dërëndin, a gatun për familje të që gatu një kohë gjatë, po tash ta gatu, pas që ki një kohë, që pëshë Shakira, tash s'po t'i Shakirës. Vi shumë vonë prej punës edhe shanta teorike s'ka, kështu që gjithmonë prej tjelë dhe gjithmonë me marrë aty ushqime. E mami është që përgadit, po dhe mami mirët ma shumë ndimon në biznes, për shkak se as vetë se kom besu që është që ka që fështirë. E mami është në kohë në kraj djatë tja, edhe është gjithmonë mbra pa mirë, kështu që edhe ato po mundona shumës me lonë këtë pjesë të shpisë, edhe kështu që nuk është që po përgaditëm edhe shumë për shpia. Okej. Për ndryshe, mami i bëm pite shumë të mirë. Edhe që ata thashtë që na i kemi. Doko që krejtë mama t'i bëjmë pite shumë të mirë. Edhe pëse na jemi krejtë familja healthy, edhe babin tash. Babi do me thonë prej momente që është parë restorani, i ka hum një 12 kg. Që është i hupe? Me ushqe. Po, a. Që është zumbre një kukë, të adin që vishë me shtë të rapë. Ah, ti shkon që ashtu. Zero. Dhe më thonë, Meron, në të dhe sa e ki gjatësin, 6 kg. Që në Samir? Po, Darka të shpikë. E unë i shpikë. Darka të shpikë. Darka të shpikë. Shto rrujë pej ushqimit të qyë. Që Darka? Ja, ja. Qëtoj kena kohën, dhe qka dolje? Jo, një ka një se... A një ka një? Me duhet, qashtë të shtëve. Kujdes duhet, qashtë të shtëve. A do në vojnë që të... A që me vojnë tashti. Duja ka me qëti në kuzhinë. Seriozisht tash me gatu. Ja, qëta përvoj vetë tashti. E, po të normal. Duhet, sepse e lypin ata të shpia që t'kanë këqyrë. 20 herë këqyra në YouTube. Nisa e mësovë recetën. Shofim. Para më ndo me fitu. Ndo këtë ishe këzjarë e Gjakova, a? Jo, ma me sotë rikët qatë, pa me ndo të sigur të ki. Si okry, po fitojnë qatë. Sigur të ki. Bukën. E, kjo nga duhet, edhe këto ujën duhet në rrujt. Po. Qëta, qëta është të gjithëm dhe sa të shkuqën të shumë. Qësh për ju shkon, a mu i më përzi pak? Po, jo që e në përshqyrë. I me përshqyrë që të. S'kemi palaci nga sot, që të një sekund? Hajde. Hajde. Mirë po di ka me që i dvojnë kjo qika. Kjo qika. Jëmë të dy futa që ka në ndjerë kretin të në këtë. Problemi ma e marë. Të rëntin, do ashtë ta më ta bu një pyrje pak ma njerët kur folje për ndërmarsinë dhe për ndërmarje që i ki. Sa ka qenë e pështirë më u kyqë si femën? Edhe mi pas gjitha këto, dhe më thonë familjen e ti fitit. Ha, me thonë drejten, gjithë shka karierë dhe vetë, se se komendua se që kam e mri kështu, po
sarë që e kom bërë një rezikim ose diçka asnjëherë s'e kom menduar, që e kom menduar të mirën. Edhe nëse e kom bërë në biznes, edhe kom pas parë të fundit, kom thonë, po rrezikoj se dishush se mendoj që dështon që ajo. Edhe asnjëherë nuk ka dështuar deri tash. E mas një kohë, mas që e kom vazhdu punën, kisha mamit, kur për mendoj që e kom rezikuar që tënë trupi po më të shetë. Do me dojnë, mas një kohë, tisha që shkom gudu me rezikuar. Po për ndryshë, unë edhe ta që jëmë që ashtu, veç njëherë me bo me mendu një diqka, deri sa ta realizoj, nuk e lo, po edhe nëse i thëmë dikujt, ko me bo që tonë, gjithë qysh duhet me bo, edhe nëse humbi, gjithë qysh duhet me bo. Edhe që aja po beson që u kanë kryesore, po e fështirë ka qenë një aftu shumë, te për shumë, sepse në biznes na e din që nuk ka gjithmonë mirë as keq, ka gjithmonë luhati edhe ka njëherë të natën këm nejtë të qajtë edhe vejshar, qysh mi a dollë vetë. E vlau e jem nuk është këtu, ajo është në Gjermani. Babi është punon në polici, vetë se do me dojnë gjithë shka këm fillu vetë. Edhe shumë fështirë ka qenë ka njerë, diçka më ka do këtë pëllu. Kur pëtu vetë po me ndonë prej zeros? Prej zeros. Do me dojnë pëtë se... Ola, gjëzeti është ashtë, prej zeros mi bo një milion. Fiks. Se për një milion është një milion latër. Fiks. Së po gudzaj me tonë se me bo me së në mri, vani ku ku... Po kërësoj asë po ndojnë, asë një herë. Mirë, po vjen mirë që kemë rri sa do pak me kontribu edhe në ekonomit e plot familjeve që i kemi në Kosovë, kështu që është një gjithë shumë i mirë, që në nëshdasht me përcjel shumë vajza treja, edhe me pas, e thashtë dhe maheret, me pas një qëllim që me u zhvillu në Kosovë e jo me lëshu këtë vend. Peks, kër isha në shkollë, kër kam jetë një semë si në sëmëse, e kom vrej që fëmija të në kohën të mundu me emitu, qa po veshë jone, qa po folë jone, gjithë shka. Edhe thash, okej, okay, tash njëre do të me pas një qëllim një, kur dojnë me emri, qka po dojnë me bu. Edhe i thash, okej, okay, dorën ti, fëmija në të mundu me bo si ti. Duhesh me pas shumë kujdes, qka e të folë, qka e të dojnë me bu, për shka këse është dikush që munduhet me bo si ti, pak të një fëmi. Edhe e ko marrë që ato si qëllim tjetës, edhe gjithë shka që bëj, thëmë, është një fmi të mundu me emitu mu. Edhe që ajo u kam faktori kërësorë, se që ato që bëj, e mendoj prapa mi e që nëse unë e bëj një gabim, edhe dikush tjetër edhe një fmi e bëj një gabim. Kështu që nëse dojna me jetës për para si shtetë, atë na duhet me qenë me përkra një anë tjetërën, edhe unë i përkra edhe ato që kanë të njëtën la misione, asë njëherë, asë nuk, thëmë, nuk jam që gjelozoj që ishën shumica, do më thonë, gjithë shka që amuj me bo me indimu femrave, unë jam e gatshme. Se se edhe unë e dikur kom pas me boj. Po. Mirë, suksese. Gjënë tjani kena të lëdhon shumë hapsirë. Po. Nuk është të. Falë, falë. Falë, falë. Po, po. Ja, këte va fisit pak ma herët që erdhe këto me poshere. Ja, ja, ne jera në shpekshyri gjënë tjone. Jera mirë, Vivian. Pur dhe atë në vi. Zgat e zëtë. Gentian, cilat janë ato kongë të vjetra, cilat ti me knatësi i këndon, po natërisht edhe publiku me knatësi dhe i kërkon? Po, kam jatë kongë të vjetra, unë i kushtërën si shumë të malë e tisë. Edhe kongë të reja nuk i do mungë asë njëherë, mirë po kongë të vjetra atë shumë ka, sa që është e pamundë që me mitë gjitha. Mirë po, ato kërësorë që publiku i dërë, ka plot janë fustani me pika, moshe bukur hirënia, këto kongë i dojnë gjithë, edhe në gjdo vend, në gjdo trejtë. Mirë po, ka kongë dhe tjera që, për shamull, në Gjakovi dua një kërpojnë, jashtë Gjakovës. A kone e region, për shamull, që kanë shije të ndryshme prej region, ata lojnë? Po, apo jenë një të atë kongë që, e kom një përshtipje që një të atë kongë cilën gjithë ka? E vërtet, ashtu i duket publikut, mirë po na dim shumë mirë që... Shama, nëse shkojnë në Gjilan, edhin që në Gjilan fustonin me pika që përqenë, shambull. Për shambull. Ose në najtjit. A di qysh, për 70% repertuari silët e njëjtë. Për 70% po flasë. Po ajo pjesa tjetër është... që ndryshon, për shembull, edhe bëndalimin e qytetit me qytet. Okej. Cili qyteti që ti kur shkon kiqa, të është e dalën ka keshe, a e dalën për nga... Jo, për nga jo. Shia muzikët? Jo, qëto qytet e ka të vetën, mirë po, Mitrovica në mjaftë së vdali, edhe në Përzërem, janë darës pa shumë të mira,
gjithmonë të mos harru gjakovën që kanë tradit dasmave. Po në çdo qytet kaloj mirë. Mu më pëlqej njerëz që s'kan komplekse, edhe është shumë e vështirë edhe për këngëtarin edhe për njerëz të shtëpisë, kur shkon rendi i parë, do të thotë 40 minuta në orë dhe nuk lëviz askush më shumë me fsy ose me bo pak atmosferë. Kështu që na më tepër dojmë atmosferën e publikut sesa që dojmë bakshish. Që ajo është shumë më rëndësishme për ne. Edhe njëherë, bëmë atë përgjigje. Edhe është. Hajde edhe njëherë të ngjej. Më tepër dojmë. A jemi tani? Më tepër dojmë unë personalisht tash të mos flas për gjithë. Jo, ti thënë përgjigje, e dojmë. Okej. Okay. Flas edhe për gjësi, për kolekt edhe për njerëz që janë. Më tepër dojmë që mu bo atmosferë edhe njerëz mes me najt më të shyrë kështu. Po, ma tepër e dojmë atmosferë, se sa... Kër ndodhë që shtu t'i bënja, hëmë si si përët me transfer, po, të i me i banki, po, që me i përët të ishimi nesë, që s'ka këtë për më ngu muzik, si një orë më kënaqë, që kash? E po tash. Shtu që të... Bukur. Që ku se dashër, jemi në Sekret e Kuzhine, në Radio Televizion e Kosovës, kemi një recet, cilën natyrisht gjithmonë dhurata e përzit, për kësa herë e kemi recetën cila është përzidhë prej njonin prej antarit të juris. Pran meja dhe dhuratës është Gentian Gojani. Dhe Dorotin Arifi që të dy kanë vendos me provu këtë recetë. Recetët jeshtë pas ta kemi vendos me bu me kremose. Pjeshtë për të për që dim. Me këpurdha, me mënmesat të ndryshme, me kep, kudër, McDonald's për shoqë atje. Njëjtën është të e bua, po besoj edhe Dorotina, për shkëtë e Dorotina është këto. Gentian, përderisa jemi të sigur që mamat janë të nga përcjell. Pa, po, tu, unë e të i silë furrat. Mu, po më doko të pinë dëgjoj të thonë, që ta shbë që dhe të kishë knu djali jam edhe ishë konë perfekt kjo pamja. Ma, djali. Më së mingut për dua. Jo, ja do një kongë se i delë recita ma e mirë, tani ma e shishë. Masi, bëne e këpurë me syve, tani. Masi kesh të i silë këpurdat, mëran, mamë. Silu, silu, bote vjetër, ty t'ka beku perenia. Zoti është një zbohet tjetër, e ka thonë një herëzia. O Zoti është një zbohet tjetër, e ka thonë dhe një herëzia. E moj raki, rakia, rushi, ti që piqesh kazan prushi. E moj raki, moj buku roshe, e qonë lalen qoshe në qoshe. E moj raki, moj buku roshe, a e qonë lalen qoshe në qoshe. E tjetje. Bravo, bravo. Ku e li edhe ti që ta shqit kong me këpurdha, ka zëm ti mu. Po kesh të i sil këpurdat edhe silu botë e tjetë. Edhe apo e gjelozja unë të knua e të foli. Po, po, foli, të këmë nume për ngubile. Ase kjo kong ka knua që mu, po më ndoj me talë shutë. Aj, me hupa. E parë rëzikun. E parë rëzikun se kush knon fiton. E në hudër unë i rëzikun. Do me janë një të dhune, me këndu. A ki përbu një me tit? Êshtë një përbëzim që t'ka me? Po me tregu drejtë. Si ti ku? 4 vjetë më pas po të mes në muzikët. Oke. Edhe se kon vazhdu me ndoj. Qëpa instrumenti? Në soli këndim. Në soli këndim. Po. A, du me thonë, nuk i dhjet, po? Si dhjet, po ato e këm lënë mas një ku e gjoj. A, po dash ka me kënua, gjithë qysh. Masi të mri karierën ku e më të doshtu, me ndej ko me provu. Jo që me ndoj me u bo këmëtare, po është gjyna se 4 vjetë me shku në shkolla e mësë me bëj një këmë. Bele diqka me mbetë kujtim, sepse e ma as piano nuk di, kom haru.
që mirë, Sovjet, po diçka ka me bërë. Solo këndim, po thotë s'ka kuptim me dalë piktuit pa në këndu diçka. Jo, asni herë nuk e kom bërë, asni herë s'kom këndu kështë që. Na po të shtim, kësa herë, po të thonë hajde këndu. Unë asni herë nuk kom gatu edhe guxova, të shumë pas guxim. Po, plus të knu e të gatu. Po. Unë e di asti ko nga shto, unë e di qka. A një tjetër, një tjetër qfarë do që din. Kuku, qajni të mështime, bu... Që për shamu ti... Jom të unishë në ciklete... A dhe një duet, në solo përme një duet... Për shamu ti që i konë solo këndim, unë është mi këtu... Rrugës i trishtua... Jo, që për nëndoj një konë, ki të rëdaj unë këmë qërë... Ti e aj, që e more, zamrën ti me aj, do shta me ndoj, se ga bon... Se i ke lakë, dashuria ime për gjithë mund do kërkoj. Nëse mendojnë që te kam haru, gabim ke, dhe nëse shumë më ke lëndu, të presë për hej, të presë për hej. Është hira e parë që e këmë bërë, se në normal asë parashoqeve të mija asë të ndoj. Ata s'ka me ta prej këtë trajë, një pagam. E kështu që unë e vishë vetë këmë ndoj, se si të ndoj të gjusë. E rukë. Po e ndoj i kërë. Se ke po kishin, halo, se gjallë të shku edhe anë. Jo, halo, se komendu, se komendu. Mirë, shiku se dashën jemi në përfundim të recetës. Gentioni ka avancu pak ma përpara, po me hapa të njëjtë dhe të sigurt, është ka shkon edhe Dorontina, shto që shpresojmë që sot kemi gatu një past e cila kryesisht ka perime, ka këpurda, dhe me melmesat e tjera cilat të dy mësafir tonë kanë mëri me shiju, po shpresojmë shumë që juris ka mi përqyj, po naturisht, na mas jemi këtu, do të me prova dhe këpa që dojnë. Aj që rrinë një dardë, dardha mundet me hangër. Kom hanë edhe mu shtash. Jam e uritur. A i bjenë që, a këpa kur thojnë këpurda të jenë një farë zavëndësimi, biftekot, i mishet, a është të vërteta jo? Asni përime së është zavëndësimi mishit, mirë po... Qysh për e shuhem, Gentioni ka përfundu, është në finalizim të pjatës, po të njëtin ku edhe Dorontina. Dorontina, Gentioni e ka bua shumë. Shtu që na, derisa të finalizohme dhe i qesim këtu, po i thrasim jurin tonë speciale. Dy djem dhe një princesh. I thrasim jurin. Gjusë të dashër, këtu pra me i kam, e thashtë dhe ma herët, jurin, cila sonte, ko një rësit shumë interesante pasta, e cila recet është përzgjedhë nga vetë njëni prej antarëve të juris, nga Blini, Blin Ademi, Blin Jora dhe Aron, mirë se për ju shop, prapë në sekrete kuzhine. Jora është për herë të parë, Jora mirë se edhe. Jora Shahinja, po? Po më janë shumë mirë. Dhe të regomni në dukje si për i duket fillimisht të receta. Për publikun, Blin Ademi, Jora Shahini edhe Aron Ramadani. Të regomni, ajde për njësë mas pari prej Aronit. Aron, që për duket receta? Shumë... A të përqejmë pastat? Qëra është një pastë që të përqejmë mas shumë? A gjitha, a ki diska të veçanë? Gjitha. Po, a? Oke, Jura ty, përqim postat? Shumë. Shumë. Qëla është një që ki qefë gjithë me hongër? Ta shvaloj postat, a përqim makarona, ta shpageta, ta linguina, ta latella, cila? Makarona. Makarona, po, makleta me hongër, dhe mu më përqim, shtu që nuk është diqka. Blen ty? Mu, më përqim postat me pesto, kështë, edhe me pull. Me pesto edhe me pull? Po. Mirë. Loj postës është tallatelle. Tallatelle. Kjo post, kryesisht, ka përbamjen prej kokpurdha,
edhe krem, edhe mërmesa tjera cilat i kanë vendos. Kështu që unë ju kësha thonë me njëherë me provu, edhe me madhon një vlerësim cila prej recetës për i duket ma shishme, cila ma e ka dekoru ma bukur, kujra që i dhonë votën, që i kash? Hajde, nisë janë e kur do që jeni gotën. A keni nevoj me përzi recetën, se përsho që kanë hedhë sosin për mi, kështu që përvojni me përvu pak edhe sos, se përsho është me shumë rëndësi, se që ato është bo puna me e madhe. Blin, për të përqen, mire ka gatu, a keni ai vrejtje në recetë? Për shak purda? Po, për di që për shak purda, po. A keni diçka me thonë për të, apo për ty është gjithçka mirë dhe rita? Ja, është gjithçka mirë. Okej, okay. Jora? Shumë e mirë. Aran? Po, po më qenë shumë, shumë e mirë. A shkojmë me pjatën e dytë? Është e njëjta recetë, po është e gatuar prej dikujt tjetër. Lani, që të më majtë. Hajde të shohim tash kush e ka bosh që jenë matë mirë. Edhe, një metë, së më të regu cila pjatë të dokë ma bukët? Kjo. Pjata dytë ma bukur. Mirë. Përshije. E përshije cila pjat? Këtë e se për një zonë atje, para e dyta, nëse. Blen? Në këto përve i pas që i pas ka qitë limon. Po, si dekar, po. Po dhe edhe kështo shia api vjen, pak. Po i vjen, se limoni është sipër. Për mu shia, që kjo? E dyta. E dyta. Edhe ty? Aran? Pjata e parë. Pjata e parë. Edhe njerë, ju të dy po votoni për pjatën e dytë. Ajo pjata cila ka dekorin më të bukur, a shijen më të mirë? Shijen. Mirë. Aran, ti vendosë për pjatën e parë. Atër, si pas dërsimit juj, pjata e dytë është maj mirë, edhe fiton këtë emision. Falemderit shumë. Kjo është një fitur edhe për Kosovën, duhet në me ditë. Falemderit Jora, falemderit Aran, falemderit Blen. Ne ju presim prapë në Sekrete Kuzhine, jeni gjithmonë të mirëseardhur. Ju, po edhe gjithë fëmijët tjetë që jetojnë në Kosovë, natyrisht, kushdo që ka qef me qenë pjesë e emisionit Sekrete Kuzhine, letje të drejtohen mu personalisht në Facebook, Fisnik Ademi, apo dhe Dhurata Lipovica, edhe ne jemi të hapër për gjithë fëmijët tanë cilët e kemi gjithandej në Kosovë. Faleminderit shumë, edhe unë ju uroj që t'jeni shumë të mirë në mësime, apo? I thrasim dy mësafirët tanë. Me këndu, kënduva për herë të parë. Me fitu, fitova. Së dija, ko e mësër matë mirë së sot që i këna gjiru. Kështu që s'po di, na shtetim përdore sa dhe ato që me rëndësi pjesë marja. Mi që fitove dhe gjinë. Ta kësha di që i mashtron fëmit me limone me portokal. Na i këshim që drevza. Banone, bolla. Drevza. Komplet. Jo, kjo probleme. Si dhe që tjetë kurine. Në më thonë, prej kujtës me zonën e Vajberit. Po. Prej kur kom fillu se zonën e re, në më thonë, jëmë të kur fitore. E fitore, e fitore, nuk e di ku a problemi. Hey. Më thonë, kush do që bëhet me mu... Edhe nuk ka të bëj ma se... 7-8-0, shtu shumë dishka. Jo kuzhina e zez, jo kuzhina e bardë, nuk po më dhej. Ha, merë, ne nuk forën si. Vjen kez, Gentian. Ta kom bërgj një fitore, Gentian, janë shumë kez. Si të që tjetë, më kemë limu mjaft, qaj mjafton. E kemë su një recet, kështu që mama, edhe guja, edhe krita krabat, dhe po kompren. Kam një provu prap. Qëllimi është me provu prap, natyrisht edhe ju, kushdo që jeni mësafir në Sekrete Kuzhine, po dhe gjithë ata shikues që shikojnë emisionin, qëllimi ynë është që me nxjerrni një recetë, edhe me mësu, edhe me ndiku në kuzhinat tonë që më qenë sa më të pasuna. Faleminderit shumë. Jam shumë e lumtur. Mirë, suksese në karrierën e të dyve të juve, do më thonë, ndryshe e fej njënë tjetrit, po suksese dhe qoftë. Shumë faleminderit. Presim këngë të reja, presim biznese të reja. 1.100.000, na bën një telefon mua dhe rrotës. Po, një prapë të në asit.
Mënaj bo. Faleminderit që ishit pjesë e Sekrete Kuzhinës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të dashur, kaq ishte për sot. Neve do të shihemi me emisionet e radhës. Mos harroni të ndiqni emisionet Sekrete Kuzhinës në RTK Live në YouTube. Shihemi në emisionet e radhës.